Se na e bëjnë të madhe motrem, veç du me bojë vujtjet sa operaciona që ka bo, të ka bo sen e shevet për sa ko e shërej. E që janë dërkosh kundër meje, që janë diçka kundër meje të e kanë numrin, nuk është një ti person, se një person kër e shnosh, që kundër meje, merr një numrin tem telefonit e mos më shkru një palidhje. Që i dukur që është një farë trimi, që i thët veti ja sëm ja. Se këm shonë se dhe unë jam shqiptar, e gjak shqiptari 100% vëlla jam, e mos e lejoni tjertë, që e kush jam. Ju më kallëzu dhe në herë, e s'ka nevojë mi kallëzu, që? E këto nuk jam falc. E, mjekësia, të na unë thirën. Qëri? E veç që më më the dikush pa lidhje, a e veç që të kofë beshkine. Okej, e që ka diçka kondër të më thirë mu. Që e kushina? E për që shlirime që ta, që të vujtje, këshëri tash kush jam, pi viteve, për këtë ditë shlirimit, pi viteve 1981 që i vuj vetëm për Kosovën e lirë sotit. Shkobim, komand, 53 vetin i konu që kë vlo. Qërë që i bëj, tash kapeti që to vetë, tjera tesha jam, mo ma qëto qëto, qërë që qysh ka jek, që sa vjetë ka që ka jek, që ka jek, ka jek. Qërë që i bën gjini, qërë, kur të këshërë, të asë një këcione, asë operacione. Të është me familje, me prind. Që sa vjetë i smut, zoj? S'mo fol, që sa vjetë në në emë ki smut? Që ka jote, që po të foli, se veç di më të foli. Kjo, vëllai, është kërgjë e pa martu heq. Po, Pa martu ka vujt. Gjef, Po, ka e kune për cilë të gjëllari e kunë falë. Vëllai kum shku, po. Veç emra të përmenit, të për qëta i thëmë emra të mi përmen që më po të kujdes, mos me shku që të qëta. A shohës but mi shta qastion. Të një vasanije za skrupit. Po, jemi shku shumë aty shkon aty, të aj Maria vija Drangile. Qa theke, qa rajke, ka jenar të kenar, aj fëllë shpejt, të dërkon. Si kam ka do për bone për shpijës. Kjo, për bone. Të vllazni, nuk është një ti person. Kjo është e vërtetë, janë 99 pejgamber të Allahut që rrejën. Po, kum shku vllai, mos jam marrë Zvicër, pasë me orë në Zvicër që shtu Te kush e ko më trem? Ka s'kum shku, vëllai. Okej. Për cili s'ka nevoj e mu më kallëzueq, mu më njojnë krejt, mu vetëm qofshin as në Hagë, as ka mujtë, as ka qa më bërë. Për cili qa po thojnë, qa po thet më trem, hajde dik sa, sa është krejt trupi dridhet, hajde dik. Çfarë energjie ka, qëre, qëre, hajde dik. Hajde dik. Qëre, qëre që bërë. Hajde, si tosh me prend, hajde, ka po shko, për cili, për cili, ta ardhe për e vjell krejt, hajde, ish pepri, hajde! Ai që fol kesh atë të tjetër, ruj se mos e bëzëm, ja marrë duke na fotografi ta klajsën. Ata që folin kesh për mu dije që Boni më shtjas për mue, ata janë birë të shkive. Qete. Qete qëto, jam shale, hajde. Qete, se jam do të jam luftyrën, në, berë. A i bo operacion? Po, Ha? po, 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 kajtë rë... Janë ato një këtu. Unë pa operacion. Pa! Vetëm këtë forcë, po në ma merë kërkush. Të vetëm milim i zëtë me ka dhonë. Edhe një, e kom qitë e kom live, se unë s'kom gjelozi, në Anglis, edhe një është një Rumanis. Hamdulillah pjallojt, edhe maj forcë jone. Maj forcë jone, hamdulillah pjallojt. I kom qitë, të qkojnë, të lajmëron, a gjithë dekën për që, ke komplet. Hajde sa shkrivi, që që ai bën bombë, që që ai bën, që që ai bën gjini, mos e të, që që ai bën shejtani. Qore. Apo që ditësh? Ka e ke qunë i kona, kanë mujtë me shnosh me ai Maria, se një shishe pije, ujtë se peket, për përket, që ti këtë jastaka, se jastaka. Më kona është dhe shumë luftu e që shumë marrë koronë me veti. Hajde, hajde, qeti, qeti. Okej. Qa po thet? Ka zë me emrin. Se mu munojnë. Mu natën kanë arë promë. S'ka qa bojnë mue, se i rri bi me avdet. Se s'është kallaj kjo, ki trupi ki vjetë donet, negativ. Me rrjedh. Okej, qa po thet? A po thet diçka për unë keq? Fal. Qa po thet? Ngoni me vende. Qa po thet? A i mira i keq e mune? Mos me e la, A? mos me jek piktuis. Mos me jek kanë. Mos me t'jek, për qa mos me t'jek këtuj? Që kam mrena. Qa i ki mrena? Tjetër ka qa po thëjnë për mue. A jam atë, a jam atë fort ata, a one këtë shash? Ha? Fol, s'më nije, se më ka shumë vetë për granatës, jetë të i qizue. Te! Qa po thëjnë, sa i ki mrena? Sa janë? 37. Sa? 37. 37 i kije. Një ushtri. Ka po shkojnë shash? Niqi, niqi. A po doli ka trupi shash? E farë po se lumi zot më kallo. Qa do me thonë kur e shnosh një? Shnosh është ti, shnosh është ky, shnosh është familja, shnosh është drejt. E na një, një operacion, një fëmijë, një diçka që dali, për shembull, i dhën ka 100 e kusur mi euro, e shkojnë e bojnë operacion, edhe nuk ka si garanti. Hajde që Qa është? Të mos më shonë vetën e një. Jam veç foto. Jo, jo, jo. Jo, jo, të, jo, të, unë, a prefshina? Mm. Jo, si të në, në kodë, këtë telefon kopile, veç kine. Nëse dhe në që mazi e 12 milion herë, ma, mazi ja bëj. Se kjo sot, kjo sot është, kjo është, o, sot është data, që është data sot? Katër të petë. Gjashte. Jo, sa i gjashte sot. E hanë sot. Gjashte, gjashte. Gjashte, ja? E gjashte. Ka i truri sot. E gjashte. Se nuk jem të njëjta edhe nuk i qes, si qes me dëshirën e familjes, E sot. me dëshirën e familjes e gjashti të parit 2020. Po. Veç po du me, s'po du me më nushë. Se shpirti saj e dhe gjashtë. Ke me zë si kullim. Sa që ka për një të dhjë. Sa i kish sa, qërë? A po tojnë, a? Sa, sa i ki që tash? 20. Ha? 20. 20. Kanë zëryp tash. A, Se pregu e qa? Eh? E se pregu, që? Eh? Që është ka i shkej tash i dalin gjysa ma shumë i shkoj, që? Veç të shkoj ubi gjysa. Sa e sash? A të nim, a, sa po dhe? 15. Pi 37, 20, 15. A, Po e ku gaci, ka kalore. Po s'po du me munu. Sa shkej trupi dhjo, që është ai bën? Ta si me kop stuja. Që është ai bën, që është? Që është Allah? Po mos, ke- mos ja leni fëmijëve, mos ja leni fëmijëve, se këtu smuja, këtu 37, a? Tani vinë të në pse mojnë, po s'ka qa mbojnë mu. Unë i ha, veç shejtanave, shkije. Edhe, më falë që po e them, edhe life. Mos bo vaki mu ma bo dikush një telefon me do rrejt, me do qikën, me do djalin, me do dhondrin, me to të mi harroj këta numra të jone. Të jone veç për shërim. Të shkojnë ka e shku ka të që përdu të sania, të sania ka e ku të, të shkojnë. Po ti e shku më të jam vetëm për të mirë, nuk i shkon njeri me jo, pa kërë s'kom shku për Ko mirë. kush nuk shkon, e dinën e jam. Jo, Hajde që ti. S'ka shjese, so, më rjesë. Ja, ja, ja. Sa jenë sash? Nana. Nëntë. no. Se të s'po duhet. A dhe sa qa bo? As gjysë minutit i kisha ik, po s'po du më ti, po du më ti jo, mi ja kthy hakmarrje. Kush është, a one, a familjes tem, kush t'ka bo mu pesë orë, kush t'ka dhonë, aj Maria, sen, qa i hjek, qa i vonë, qa po thet qëtar për mu, fol. Qa po thet? Po do më plas, a? Me rrë, sa, sa e sash. Për më e gisha e nxiri, e një mund trup, edhe të, edhe të kom vit, sa? 7. Shtatë, a? A e ma të rrezikshme që thash? Sa janë sash, kështu, të fort. Ka zë më jam sash. Gjë më jam sash. Çfarë fytyra janë? Zeza. Kejt zeza. A janë granim a burra? Da burra. Qa? Da burra. E, gra. Burra, gra. Përzime. Ku i kish tash? Ka zë ti muaj. Ka për i ku tash? A i kin ato ka... Qëllë noni e tash, qëllë noni, ka zë mi mu. Ka e të shku, ka e të ish tash? Nuk po di. Ka? Nuk po di. Ka për ikun? Që të në diku. Ku? Se po më dalë që këne. Ne non shmoj. Non djath. Do, do. Që saj ti kje? Që këne. Ka për dalje? O qëtë? Që të të. Ku është tash? Si që të. Ku? Si që të të. Ku? Sot kanë mesër. Gjashtë. 6, hajde. Sot kam nisë tash. Sot kam nisë tash. Qa po thujnë tash? Kur vin, kur vin tre, kallzoni. Sa janë? Sa janë? Sa janë? Hajde del se s'ki vend këtu. S'lo mo. I tre të shtatë copa. Qite, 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 qite. Hajde! Se s'ki vend të të motra shqiptare. S'ka vend. Hajde! Qite! Hajde! Ta veç i lumi zot më ka më të forcë. Hajde, ku e kije? A e ki gry tash? A e ki gry? A të ka orë gry? Me qa për ta e? Me qka të ta e? A? Sa janë? 2, 3. Sa? F! Ku janë? Dhame! Ku është? Hajde. F! Sa janë sash? As leq. Sa ki sash? A? Sa? Kurgjo? Që është ka dali me bismillah? Hajde, bismillah. Këta me bismillah. Hajde, bismillah. Se kallzova, të the live, më më qitë, po s'do të më ta lëshu ftyrën. Mos i të tash, tash unë e marr këto, këto në këtë qavës, se me shtu mbrona unë, në rejë tash, dhe mos të të. A jemi ish tash, a më në mi kallzu tash, sa i potë. A s'di mi kallzu. A? S'din kurgjë. A do më kallzu qysh se ne di që qatë shumë nicat bëhet. A do më kallzu qatë bëjke me për trup. Shtrëngoj kë, Po. më shoj kë, A? më shoj kë, Me çka ta ishin? Ka vlla ku janë s'dish, ha? A? si ti. Pi që i ke bu, sa viti ka, 27 88, sa i ka? 35. Sa? 35. 35. Që 35 vjetë, falë që këtë vllajshë, për çfarë të thotë që le këto, se ta mlo aty edhe babës. Që 35 vjet, a ke vujt një herë një jetë, i ke po të dhimë, të veç Zoti edhe ti, ti, ti personalisht i ke edhe të dhimë. Që ta dhimë trupi, krytë, barku, e krejt komplet. A ke vujt një herë, më falë shprehje, një jetë tonë si vujtje, dhimë, që ki po të tash. Çdo herë. A? Po. A ke vujt shtu? Si sot, që tash që të bunone? A, jo. A? Jo. S'ki vujt kër? Po, jo. E qa thu tash, unë e falë që i qesta live, që i thëmë vetëm bit e shqiptarëve, shqiptarë që më përqes gjak shqiptarët kam, qa do me thonë kjo kur të shërojnë e tyje, qa do t'i lavdim atë madhe, që thojnë shumica, që tash po marrë frymë shlirë, edhe me dek bile zdes me dhimt. Ashtu. A? Po, qashtu. Qa më thu tash për mu qëtu? A janë të saktat, a mos kom pagu, a të kom dhunë diçka, a të ke njoft, a diçka? Ja, sakta, A? sakta. Sakta, po be, më tha ka qitë në internet, tani tash a Që të? po shkome. Veç të më lifti, a, si ti po në internet Po, punue. e kam po në internet, tani më thash bobi, Që mos me po në internet si shortën. si kisha ditë, nuk e kom ditë. Se unë jam lej ftyrat, për shkak se bojnë atë mollë, kush në operacion e sen, hajde se e qysh unë, unë, mos unë lufte, s'lufte, demonstrata se më shku qështu. Normal vëllai, ka vitet e 81 e që duke me qitë se pi vëllës kanë gjetë një shumë të çoropat nonave të është zeza, kështu mos më na gjë fytyrë, dy kepe të thika diçka, demonstrata të 81. Se duke më largu pitjeca e pi Beograd s'ka gjë mu në Kosovë. Fal, e 88 e 90, më duke më lu. E qa tha tani? Tani thash, hajde, shkome nashta O shërimi, nashta. shërimi. Pa ku këtu nuk beson njeri, ja. A? Tash nashta shërimi. E, tash të, Ku më dhe tash ti? ku më njëq, heq. Ades, bismillah. Nec? A kes në një tonë të vështirë, ades. Ah, A? jo, Sëri? jo, asnjëherë. S'ki e skër, shë lëftyrën ti. Kur? Ades, ec shpejt, ades shpejt. Qysh po duket tash pi 35 vjet? Qysh i ki po 37? Sa po duket? Sa po duket që tash e les, qysh je e fal? Si me pas të më gjetë, po, a? shumë lehtë. Trupi më të shish, Të flitëru. të flitëru po. Ashtu lehtë shumë. Pse le në më trem, fal. E ti nona kësaj, fal. Qa thu ti më trem? kësaj pune. Me shalla Zotit që ma mirë pika jep me familjen tonë. Ti bablok, ti kam lu ftyrën për çata se na bëjnë të madhe, s'bo me ditë se ç'a është ti, baba. A ke binti? Ai shumë unë s'kisha besu më herë. Kur e kom pas, Zotit apet të s'kom besu me qatë. familje me Kur e kom pa video. me dashamire, me keqa i kitë familjes tonë. Inshallah të motra, se kena liftu, e kena jek, e kena vujte, me vite, me vite, me vite, me vite, shyqyr. E këto ma ka qu i lumi Zot. E kjo nuk është, se thojnë do të shkruajnë në aton, kjo është veç fuqia e Zotit që ma ka dhonë. 23 vjet i bajnë në Zvicër që ku mo me të katrin. Po, veç mos e më përbën emrat, po? Dhe drejtë me thonë, S'kini. Sholla që qike shë dhe me tash me evlad, ma shumë dhe zimi ma mu mu gëzu edhe. Edhe me demok, po të më thonë edhe me dek, me po, me gëzume, nuk shë, des me si Qelë. qelë. Tash thonë, edhe pa kur fargojnë. E, Kjo kish me ase. Krejt, mo tren ku me i bo, me emër të Allahit, të me ka qu lumi Zot, unë e them gjithë, vetëm lindje, lindje s'moj. E kjo që lindje me pasoja, për sa do të morru njeri për pastërtimit, pi avdesit, pi besë, pi me, mos e bozo, mi hi në hak dëkuna, mi hi në hak jetimit, e nxen shok, shok. Me po me ftyt neve, ta na e dim gjenerata jo. E kene kujdes shumë, pi jetimav, pi veteranëve të luftës, pi fëmijëve tyve, Do të me po të kujdes, pi mërgimtarve, që na hajnë bukën për shembull se bëzon, se na budallsina, do të me po të kujdes, se na bukën e hajmë në tokë. Na bukën e hajmë në tokë. Në për restorana jepëm na. Dhujmë, po neve na vi vetëm një fjalë goje. E na s'po ta shohë zemrën. Po ma mirë, zemrën gua, gua është gjarpër, gua të jep bele, zhurmën e dashurie, tëna, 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 gjithçka, të mirë e keq. Po ma mirë me thu mirë, me fol mirë, me jep mirë. Ja që ashtu është. Egzon Bytyqi, respekt vllem, s'kom mujt mi lexu hiç, veç po du me thonë, kur të shëroj një çifti, një motrës, të janë, sot është me 6, as datën më kanë hup, pare 2020-ën, kjo është pasania me e madhe se kur gjë me veti s'marr. Boll kom bo për këtë komb, se plaka e më kalon amanet, më falë shpreje, mi bo pi bon vepra të birë, po mi majt, maj. Elhamdulillah pe Allah ku mi maj deri vdes. Te une nuk kanë numra ata që mi bo keq. Nuk kanë numra më më thirë ti harrojnë te une numrat. Me do rrenë që thujnë. S'ma don djali, s'ma ka marrë djali pi vetit. Do ma djalin pi nuses, do ma këto, prish ma këto, s'mu ma këto, te une te te harrojnë. Ashtu është. Te te harrojnë. E në gjëna ashtu. Gjëna, po i gjëna për vetes, ka. Te une ti te harrojnë. Te une vetëm për shërim. Ashtu është. Qa s'mon, e shkruan aty vet, qa s'mon mjekësia. To ma ka quajli me zot, mu më thirr mjekësia sen. Une si une, une si une që i du popullin tem, komi shqiptar, shtirë është. Mu më duket. Tënat më not në bu. Unë jam pi me e gishta me e kreje. Gjak, gjak, gjak shqiptari. Vujtje, dhuna, burgje, lufta, plagosta, krejt i bëj. Po, hamdulillah pe Allahit, i respektoj krejt, me ministri, me ushtri, me polici, me civil, këto ma ka dhonë i lumi Zot, sikur i ngusht, falë që po thojnë, sikur thojnë, o Zot një mëm. E Zot një mëm, këto ma ka qu i lumi Zot, unë e shqiptarët e mi i due komplet qysh duk, qysh i kom krejt, si këto është të zmën, pse Zoti ma ka dhonë, unë s'kom qarë pa e du. Tjera feja, kroat, boshnjak, mos e bozo, Sërb, Maqedon, mos bo vaki, do të mi thirë në ato, mos bo vaki të falni, të unë ma thirë do kush një numër, o për kroat, o për sërb, ty besi fo, o për mal, asit malit zi, Cërnagor, o Maqedon, të t'i harroj numrat e unë. Shqiptar, shqiptar, musliman, katolik, gjak tem, shqiptari, kur dush, 24 orë, 24 orë jem gjendje për të. Qysh je ti ai zuj? Mirë, faleminderit. A po të keset asa? Ha? Ha? A ki më mrretash? Jo. A ki më, a, kam, a ki ma bu një një luti inshallah thuj, thet gishti komës, atë shka pse më shnosh, atë shka. Jo. A? Veç për të mira, inshallah. Të vetë mira të jep. Qa do më blok kur e ki djalin ton, çikën tonë, fal, kur e ki çikën e pe me sytë e tu. A pse që ti, aj, edhe këto lirisht shpërndoni, ku na don? A po blok? Ja, s'me di që me thonë jam i... Fal që ta kam gjitë, ta kam gjitë qollë si ninja. I, i befasum. A? I befasum. Ma bujnë të bjo më laksmër, se na jena 70 milion shqiptar jena. Unë e ke shqiptar, inshallah s'bo më bu kështu, ve qili boti ishte është, inshallah s'bon kërkon. Inshallah. Hini vllazni aty motra, shpesh ngëni kënim koronit ruki atje, kini hamdullah pjallajt, hini pastrano, kini ujë, ulni, lani durt, çunë, çunë merrni kontakt edhe me Allahin ku shumë fol, merrni një takim, një xhumu, një sabat, diçka, kena ku ka 10-15 minuta, më shku një herë më fal bile. Me qitë kënë sejse, e kur i në ngusht, së punë Allah. A i ke po invalida njeri, invalid në kulis, në karik edhe falet. Rratë krevet falen. Shqip bre shqip, kush i mësum s'është. Tash ti ka dhënë i lumi Zot e kiki internetin, e qet internetin, qet aty falesh nga. Krejt i kena, krejt kushtet, kush i mësum nuk është. Krejt doktora, profesora, politikasha, nuk mund bohëm. Jo. Krejt, po me pa dashuri një me veti, dashuria, dashuria në mungan. Se për para kena pa të fukarallëk, po kena pa dashuri. Tash e kena krejt, po s'kena dashuri në ka hup. Edhe bora po hupa, përse edhe bora s'ka. Edhe borë s'ka, tybi istifa. Tybi istifa. Se Zotit provon me smuja, me sene, me gjëra, pse? Të provon ai, të provon. Ai lumi Allah, një është kush von, një, një, një. Jo, vlla, krejt që është për krejt. Okej, vllazën motra më falni. Selam aleikum gjithëve, i du gjithëve. Allah i na bekoft, ja Rabel min nifsha gjithmonë për kombin tem, mirë e ma mirë. Mirë e ma mirë, ja Rabel min gjithmonë kena vujt. Inshallah do Zoti 2020-ën, mo nuk jekëm me të gjitha, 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 më na qu Zoti. O, veç dashuri me po një veti, na i na mësu buke kryp e shiqer me hongër e biber e buke çaj e rrush e boson kena hongër po jena të knaqën dashtën e na muj muj me shtym jetën veç dashuri me po njëri tjetrin një fjalë goje mirë një fjalë goje mirë dita një shokun një vllaut një mik qysh je ai mirë mirë hamdullah pe Allah çaja çaja na jet sot sot dini se si ma nga të kena dekën si ma respekt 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 për to vlla i du gjithëve.